Pas një periudhe të gjatë negociatash me Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Ministria e Infrastrukturës ka marrë dakordsinë për të vijuar me ndërtimin e projektit të Ekurudhës, Tiranë-Durrës me devijim edhe në Rinas. Nga 25 kompani që kanë shfaqur interes deri më tani kanë mbetur 10 në garë. Kompania fituese do të jetë edhe projektuese si dhe do të ndërtojë Ekurudhën. Vetë sipërmarrësi paraqet projektin dhe bën realizimin. Kjo bën që gjithë përgjegjësia për zbatimin e parametrave e kërkesave e standardeve mbetet në diskrecionin e sipërmarrësit dhe nuk merren parasysh as rivlerësime të kohës së realizimit projektit dhe as ndryshime financiare që ndodhin rëndom duke shumë 20% nga 20% të vlerës totale të projektit. Parashikohet që deri në muajin shkurt kompanitë do të paraqesin projektet e tyre ndërsa kontrata me fituesin do të lidhet në prill. Kjo do të thotë se në pranverën e vitit të ardhshëm do të nis puna konkrete për ndërtimin e saj. Nuk kanë ndryshuar termat kohor, duhen 20 muaj për realizimin e Ekurudhës dhe 4 muaj kolaudimi i saj me trena, me lokomotiva, kështu që brenda 24 muajve 2 vjet nga nisja e punimeve do jetë dhe treni i parë me udhëtar. Ministria parashikon se çmimi që do të paguajnë qytetarët do të variojë nga 1.5 deri në 2 euro. Mendohet që çmimi i biletës duhet të jetë normalisht nga 1.5 deri në 2 euro, por gjithmonë duke tentuar që mendimin e subvencionimit të shtetit, me fjalë subvencionit të jetë ke 1.5. I gjithë investimi arrin në 70 milionë euro, ku parashikohet ndërtimi i plotë i linjës Ekurudhore për një nga akset më të rëndësishme ekonomike Tiranë-Durrës.